Të ndërruar përfaqësues të media, nisëm nga fakti se pavarësisht informacionit zyrtar të ndarë me publikun nga Drejtoria Vendore e Policisë Koç, ka vijuar një disinformim dhe një keq informim i publikut përmes burimeve të ndryshme lidhur me ngjarjen e ndodhur pak ditë më parë në Pogradec, ku si pasojë e një konflikti humbi jetën një 42 vjeçar. Duke shprehur ngushëllimet më të sinqerta për familjarët e ndjerit, ndjehemi detyruar të informoj opinionin publik me përgjegjësi të plotë si vijon. Aludimi se është tentuar të fshihet ngjarja nga shefi i Komisariatit të Policisë Pogradec është i pabazë. Në asnjë dyshim të arsyesh, provë apo fakt konkret, dhe si i tillë është skandaloz. Në asnjë moment dhe në asnjë rrethan, nga asnjë punonjës i policisë të Komisariatit Policisë Pogradec, nuk është tentuar të fshihet apo minimizohet ngjarja e rëndë. Kjo ngjarje është vlerësuar maksimalisht nga strukturat e Drejtorisë Vendore të Policisë Koç dhe Komisariatit Policisë Pogradec. Më konkretisht nga policia, është shkuar më një herë në vend ngjarje. Është bërë njoftimi i spitalit, është ngritur grupi hetimor, janë sekuestruar kamerat e ambienteve përreth dhe të lokalit, janë shoqëruar disa persona që ka qenë të arnishën në momentin e ndodhjes së ngjarjes, janë kryer të gjitha veprimet e para në ngjarje me qëllim zbardhjen dhe dokumentimin e plotë të saj.